إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليمًا كثيرًا إلى يوم الدين Vëllazën shumë të nderuam, të gjitha falënderimet i takojnë me drejtë vetëm Allahut Dhul Gjelal. I lutëm dhe i përgjërohëm madhnisë e tij, i cili është i vetëm, i cili është i veçantë, nuk ka zot tjetër përveç tij. Të gjitha falënderimet i takojnë gjithmonë atij. Prandaj jemi shumë mirënjohës për udhëzimin e tij ndaj nesh. Për mirësitë e tij të panumërta për cilat ato shtohen kur falenderohem, e runa Zot vënohen në rrezik kur ne sillemi të rebelum ndaj mirësive të tij dhe nuk jemi të vëmendshëm për të mirat që na i ka dhuruar ai neve. Shumë selamë qofshin mësuesit njerëzimit, i cili këtë jetën e kaloi në shërbim për ta udhëzu, për ta kumtu, për ta përcjell emanetin e Zotit, vule pejgamberis. Nuk ka pejgamber tjetër pas ti deri në ditën e madhe të lahtaris. Familjen e ti shumë të nderuame, shokët e ti shumë të respektuam, cilët nuk u ndalen, por e dërguan emanetin në katër anë të botës, edhe pjesë atij davetit të atyre burrave dhe atyre grave, pa fije dyshimi është edhe Islami, në vendet tona. Vëllazën të dashur, sa ma shumë që njeriu punon dhe sa ma gjatë në tokë që ndran, e vrenë se punën dhe veprimtarin që e ka mision, atë vepër e perfekcionon. E pastaj është në gjendje me nxjerrje, udhëzime, e mirësi, e urtësi, për shkak se kështu Allahu e ka begatu njeriu. Zoti ka dasht, edhe kjo është dhunti e Allahut, fillim e mbarim. Kur është nisë edhe kur do të bitiset, pa fije dyshimi është dhunti e Allahut, e Allahu i zgjedh argat e ti. Faleminderit për Zotin që na ka zgjedh dhe na ka përzgjedh për me kry një mision të shajt i cili ka qenë njëri prej misioneve kryesore ma djetët e gjithë pejgamberve për t'i pajtu njerës me zveti, për t'a ndërtu poqen, sepse stabiliteti i jetës njeriut më varët shumë prej poqes, ma djetë i badeti, pse mas lufte njerës në Kosovë kanë boj badet ma shumë se sa para lufte. Se mas lufte në Kosovë ma shumë falen se para lufte. A e dini pse? Sepse stabiliteti politiko-ekonomik ka ndiku që njerëzit me kërku i badetin dhe Allahot, Azogjel. Si ka qëtësi, krytë është rahat, barku është i ngjit, njeri ka nevoj me ngji shpirtin. Shpirtin ngjihet në gjami, në i badet. E për këtë arsye neve na duhet i madhe i vogël muqu edhe vëllavrasjen këtë fenomen shkatrimtar, degenerus, me largu. Asni problem i madhe nuk bëhet pa fillu si problem i vogël. Preventiva gjithmonë është ma e mirë se sa ilaçe. Mirë pa, kur njëherë nuk nënçmohet ilaçe. Gjithmonë e ko vendin e vetë. Aj që është smut, aj e lyp i laqen. E njerëzit ka nevoj për ndërmjetësimin tonë. Njerëzit ka nevoj për fjallët e tona. Njerëzit ka nevoj për punën tonë. Njerëzit ka nevoj për pajtimet tona. Andaj
Me 10 herë kam dhënë interviu të ndryshme, qoftë nëpër media elektronike, qoftë nëpër rrjetet televizive. Mirë po, çka shumë është interesant, ju lutem ju atje nalt. Çka shumë është interesant, të dashurit e mi, që duke e perfekcionu këtë mision, po nxirr margaritar të urtësisë që kisha pas qef para jush me ndonë në 4 pika. Asni pajtim, as nuk ka ndodhë para 147 vjetë, o fjalla prej lidhës Prizrenit, e deri në verat e Lukës, në vitin 1990, e pas taj, pas lufte, e deri me sat, mirë po pajtimin, kontekstin fetar, ka qenë e ko historinë shumë të vjetër. Madjen, historinë dinit tonë islam, është pajtimi më i njohur që ka ndodhë për të gjitha kohërat ko me vlejtë, pajtimi e usit edhe Hazrejgjit. Ama shumë është interesant, une tek tash e kam kuptu me gjithë këtë karierë të bësh me falë Allahot, dhëmti Allahot, Zoti ka dashtë, me gjithë përvojen edhe shëmbulltyrën të njerëzit, i kom nxirr në përfundim 4 çështje të cilat duhet me i ditë gjithë ai i cili e dëshiron me kuptu çfarë rëndësie të jashtëzakonshme ka ndikimi i pajtimit dhe faljes për hir të Allahut. Para se me hin këto 4 pika me shtjellu, veç një fjali po du mjë thonë. Para me ndoni një bot ku nuk do të kështë egzistu falja. Para me ndoni një bot ku nuk do të kështë egzistu pishman loku. Para me ndoni një bot ku nuk do të kështë egzistu pendimi. Të këthyri tanë të këzoti. Nuk ishë me egzistu as dili, as hona. Ja, se pejgamberi ka thonë, si kur mos gabëni njerëzit, Zoti kishte me u shkatru, kishte me sjell një por njerëz cilët kanë me gabu e kanë mu pëndu, e Zoti ka me falë. Se ligj i Allahot në këtë botë, ki me gabu, ki mu falë, ki me gabu, ki mu falë. Por, a dini ku është esenca vlazën të dashur? Është vetëm një pikë. Sprova kryesore është ti apo nalesh. Me bova ki u nale, kur gabove, këtë dështu. Po me bova ki u ktheve, edhe kur gabove, me amen të Allahut, garantë se suksesit është në pëllëm të dorës. Zoti ka, e ka garantu këtë punë. Kështu është edhe kje punë. Nuk arrijet asë një pajtim. Pa i kalu 4 stacione. E para, ati që i ka ndodhë, a i duhet mu pajtu me kaderën e ti. Na në gjuhën e islamit i thujna kader, me caktimin. Në gjuhën e shkencës thuhet mu pajtu me fatin. Do të mu pajtu me fatin, ata thujnë. Na thujna me kader. E para është. E dyta, ai njëri duhet mu pajtu me vetë vetën. Ai është sikletë madhë. Ati që e kanë vro djallin, ati që e kanë vro babën, ati që e kanë vro vëllahun, ati që e kanë vro familjarin, ai është zartë madhë. Ai është luftë. Ai e kotë. Trunin, shpirtin, o, co pegrim, a e ko, a din që ka ko, a e ko flokën, a e ko gocën, në mrena, a e nuk o vetë vetja. Për këtë arsye duhet, lasni qërë sa të meqëm në komplesht e tunë, e kanë aktivizu besën. Veç mos më orë deri të vlavrosi, a e të vlu, a e është të vlu, isha Allah Zoti që të sanë. Kjo është stacioni dytë. Stacioni tretë është, ai do të mu pajtu me ndërmjetësusin. Nuk mundet mu konë qëtë kësh ndërmjetësus. Se dykush shkon me ndërmjetësus, shkon e kolë krejtë. Shkon e bën lugë. Halo ma zi që të benzin flokë. Ai do të mu pajtu me ndërmjetësusin. Stacioni tretë. Stacioni katër është, do të mu pajtu me hasme. Qëtu katër stacione, pa ndodhë, nuk arrihet pajtimi. Vlozën të dashër, për këtë arsye, kështë mision shumë i madhë. Për këtë arsye, për asë një mision, Rasulullah Aleyhi Salatu Selam nuk ka thonë,
nuk barazohet misioni pajtimit me ibadetin edhe i tikofin xhamin tame, që e në xhamin tame, ka thonë xhamin e Resulullahit në Medine, edhe ka thonë mujin e Ramazanit. Për asgjë thot se kisha lon, mos mi fol taravit, e mos me fol namaz note, e mos me nejt një tikof, vesh kur unë pyetje me shku me pajtu dikonin për hatër të Zotit e kisha bo. To ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pse vllazni, pse nuk është qëllimi vesh të dorosi, po qëllimi është të antari viktimës, aja është në zërë. Tash, pse duhet me pajtu? Pse duhet me falë? Është edhe kjo shumë është interesante. Për shkak se aji cili duhet me falë, aji me automatizëm, si ta falë, si të pajtuhet me kaderin e vetë, si të pajtuhet me vetë vetën e ti, qatë gocën, qatë fitiloqin që e konë mrena në shpirt, aji nuk e meritën me mojtë. Atë fitiloqin, atë gocën dhëtë mja dhonë ati që e ka bo. Për që ta dhëtë mu pajtu. Përvu, edhe kam përvu, me qindra, dhjetra, qindra mija njerëz në kam thonë, kër e kanë shtri dure në pajtimit, ohu, është brenda kështë liru. Ju këtyne që është falë, po këtë që ka falë. Që qatë gocën, qatë fitiloqin, qatë shkendijen e zjarrit, që e ka mojtë në kryje, në zemër, më automatizëm ja ka dërzu ati. Edhe tani më thani që po ndodhe për burgjet e përëndimit, si do mas, ata që kanë bo krime, ata që kanë vra, pa të drejt, thëtë mërën e kena përjetu kër u qua antori familjes në gjykot, thëtë me ka falë, falë i kuft, nuk ka mujtë me përjetu, se ati i mungën i badete, edhe ati që ka bo, u qua e ka mytë vetën, edhe ka lonë lentër, i kanë morë letrat e këtyne që i përbëjnë vetëvrosje shkenstart edhe psikologët, përmorën përbëjnë analiza. Të gjithë unanimikisht, po thujnë, ku na kanë fol, mo nuk e na mujt, mo siklet, që e goca, që i kërë ka bojt, mo automatizëm me folje, folje është ur, edhe i karo ati. Edhe tash, goca e ti, morja, turpi, dhnimi, këto e ka kësplëdu, munges i badetit, o që e kam i të fitë. A pe vrejni që ka është folja? Plus në aspektin fetar, edhe shpirtënur, moment që ti fol, deri kur ti imshel sytë edhe del për iksoj bute, Allahu e shkrun që ti të fol. Kitë ku a ju të shkën folje, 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 non stop. A e veshë ripërseritet, replay, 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 non stop, të zuti. Plus, folja, a din që a ndikon në heret për të vdekurin tënë, a e shtëprit. Sikur një detesha në një raspi pajtimeve, i thash, pasha Allah, pasha Allah, me bo vaki që thash i dek një ytë, mu që vapi vërët, edhe cingrë zile me cingrë ratë, edhe ti me mu që thash të full. Edhe që e dherën, thëtë, o, mullë se erë vlau, bre, aj, kur që s'ko me thonë, veç ko me thonë o vla, ose o babë, ose o birë. Unë gu huqën se, në zërë jam e kam nevoj për një argatonin. E argati ëtë është me kriju poqe për hirtë Allahot. Edhe një element tjetër mëse harrani që shumë rëndësi, asë një pajtim ftyrë tuke nuk ka ndodhë, asë nuk ndodhë, asë nuk ka me ndodhë, nëse fokusi i ati cili pajtonë, është dërasi, por nëse fokusi është Allahu dhe kauza e ti, kush që e nalë këtë pajtim nuk o derin kjamet. E dikujt nuk i pëlqen pajtimin që na e bojmë. Ja, nuk i pëlqen. Nuk i pëlqen, i pëlqen destabiliteti. Në kuën e Serboslavis, me një pushk, jenë vëra 7 vetë. Ordë u të beja ka morë këti pushken, e ka që këti të tavoj të idolin puta që mërë me qitë pushke, që a kina arrit na. Ki me morë tashti këtë pushk, ki mu që tash këta mi vëra. Edhe që shështu është sila e pushka, rreth e përqark familjes, vetëm me kryu
përqorje e ata kanë sundu neve duke na përqo. E tash jemi në rrethona treja, në rrethona ku duhet ta ndërtojmë Kosovën, do ta ndërtojmë atë dhëun ton. E për ta ndërtu, na duhet vllazni ta ndërtojmë paqen në shpirtin ton. Nuk ndërtohet në tokën ton paqja derisa nuk do ta ndërtojmë paqen në shpirtin, mendjen dhe në zemrën ton. Me emër të Allahut, Allahu do të na ndihmon. Prandaj Zoti e ka kërkuar këtë. Edhe kështu që Allahu te bareke ve teala na ka inkuraju, Allahu në zemër na ka dhuru, Allahu azogjen na ka motivu, Allahu te bareke ve teala na ka letësu, këtë letësim Allahu dhul gjelal, ne vetëm atë falenderojmë. Ka pengesa, por mjeshtrisht, diplomatikisht kemi me te i kalu me emrin e Allahut, me paqe, me urtësi, mënyrë që të krijojmë mundësi të arta që gjenerat pas gjenerate t'i pajtojmë. Na kemi raste që latë ka ndodhe në vitin 1968, logarete, për 1050 vjet, që kemi raste duke u marrë me këto raste, kanë shku dy pol gjenerata, babgjyshi edhe baba, kanë shku, një pa t'ju në vedisu, edhe thujnë, hëgjë, na dojnë, na me kriju paqe, nuk na duhet vllazën të dashur beleja, sepse me bele nuk meremetuhet dynjaja, nuk ecet për para, e hopni kapitull 3 për hirt Allahut, për pastaj për hatër të fëmijëve tu, pastaj mbi të gjitha, për hatër të vdekurit tën i cili e përret me mallëngjim veprën më madhore që ta merr kururën prej Allahut, që njerëzit e tu e bënë një vepër e madhë vepër do ta qojnë në emanet emrin Allahut. Kushdo që ndryshe ju mëson, kushdo që ndryshe ju thret, kushdo që ndryshe rreth hakmorrës ju nxit, edhe të njëjtën kohë ju motivon, ata janë armiqtë e kombit. Ata janë armisht e dinit, ata janë armisht e Kur'anit, ata janë armisht e Muhammedit alayhi salatu wassalam. Ata realisht janë armisht e juaj. Prandaj mos i ngani ata. E jepni hapësirë paqës dhe jepni hapësirë pajtimit për hir të Allahut. E neve për më animu, më shumë se Zoti kërkosh nuk mundet më animu këtë mision. Pastaj janë organet e rendit që atyre kryesit e veprave kriminelve, apo njerëzve që ju ka ndodhë hataile, se ka plët rase që ju ndodhë hataile, nuk quen kriminel, quen autor të vrasjeve, apo autor të krimeve, apo njerëzve që i kam po këtë veprat liga, Allahu na mbrojt për sahatit ligë, se brenda 24 ore është një sahat i ligë, a i sahat nuk o kusht me konë 60 minuta, a i mundet me konë qast, njeri pe i gabimit, ose prej nëzitimit, ose runa zët pe i habim lakut, ose runa zët prej naj arsye e cila nuk do duhej me konë, ndodhin këto raste, e njëve që në mas shumë të nëndihmojnë, organet e rendet, gjyqësia, kur javojnë autorit denimin kapital të meritum, se aje meriton edhe duhet aje me përjetu, edhe na kemi plot rase ku hata ile ka shkelë ose ka myt ose edhe kanor kanë thonë, kanë shku vetë të prokurori, kanë shku vetë të gjykata, ata i kanë thonë, po ti s'ke pos fajt ka dolë në rrugë, bla bla bla, o, duhet më dënu, o, dënëm, o, se s'mu i menej të rahatë, se a i po hanë dhej, pa më varësisht që e kumbo gabimisht, pa më varësisht që se kumbo me qëllim, edhe qka, dhe të masi e kom kry dënimin, e kom një vetën ma rahatë. E kom një vetën ma rahat. Pra ndaj vlazën të dashur, dijeni, pas imanit në Zotin, nuk ka shenjë të ri në tukë më të modhe, vlazën të dashur, se sa gjaku i njerit. Nuk ka thonë vetë gjaku i muslimanit, pra thonë gjaku i njerit. Nuk ka thonë me vro një musliman, po ka thonë me vro një njeri, ose si me vro këjtë botën. Me pështu një gjak, ose si me pështu krejt botën. Aq e ka rëndësin e jashtëzakonshme. Pra ndaj këto 4 stacione mos i harrani, pajtim me kaderin, pajtim me vetveten, pajtim me ndërmjetësusin, pajtim me hasmin. Këtu bohën kur Allahu i koincidon në mund, në angazhim për hir të Allahut. E neve më na lecu pas gjitha këtyre që i përmenda, është edhe duaja juja e cila unë e pres edhe kërkoj që Allahu xhelle xjalaluhu na lecson e të na ndihmon, të na motivon, të na përkrahet, na mbështet, edhe të gjithë së bashku të jemi inshallah argat kësaj vepre madhore për cilën Allahu xhelle xjalaluhu e pranon. Njerëzit kanë të drejtë me fol.
njerëzit kanë drejt me dhon interpretime ndryshme. Kanë fol edhe për pejgamberin alayhis salatu wassalam. Kanë fol edhe për Hazreti Muhammedin, kanë fol për Hazreti Isën, kanë fol po flasin, kanë me fol. Na duin na me punu, ata që duin me punu, mu munu, me amën dhe Zotit nuk ko kush që mundet udhëtimin dhe rrugtimin tënë me ndalu. Allah është i madhë, qëtësi, afërsi, dashuri, respekt, edhe me amër të Zotit kush që i ndalë suksesin nuk ka, kure kena për Zotin, me Zotin, edhe me shku të Zotit. Mos harroni, për Zotin, me Zotin, edhe me shku të Zoti. Zoti inshallah na përkra, na mbështet, na fal, e na lehtëson innehu waliyyu dhalik wal qadiru alayhi. Faleminderit shumë për vëmendje. Qofshë faqe bardh. Zoti ju shpërbleft që keni gjetë kohë edhe këtë obligim javor kolektiv me kryn xhamin ton, me kry bashkë me ne, e inshallah Zoti kabul na bën të gjithëve, edhe na pranon aty ku kemi qellu, Zoti më na pranu, aty ku kemi gabu, Allahu më na fale, më na udhëzu, se vetë Zoti është i pagabum, vetë Zoti nuk gabon. Zotit gjithja qëllën, si është i vetëm, është tek të tjertë, gabojnë, mirë po u dhe në e kalon qelë, dere nuk në e ka mbyllë, lëpë në qëfarë Zotit mirë kemi, ja Allah, ty të kofë shumë falë, në dhashtë sabër e gajret, e mundësie, hydajet, mënyrë që të arrim kënaqësinë e Zotit, e të në takën Allahu, ja Rabbi, midis gjennetit, me Allahun vetë. Allahu më amin. Alhamdulillahi wahda wa salatu wa salamu ala man la nabije ba'da. Gjithsesi për ta prezantu se pajtimi mundet edhe del haloma ma brillant edhe të njëjtën ku e jep atë madhështorën pa fije dyshimi edhe sukseset janë dorë të Allahut, bashkëpunimi jonë me psikolog, bashkëpunimi jonë me mjek. Duhet njerëzit të bashkëpunojnë, duhet të njohim rrethonat e familjes, antarëve të familjes, duhet të njohim rrethonat edhe njëtën ku gjendjen psikologjike të familjes, gjendjen e njerëzve që kanë psu traumë, këto e bojmë në bashkëpunim, në koordinim, gjithsesi edhe me psikolog, edhe me mjek, edhe me njerëz autoritetet e cilat ju ka dhonë Zotin menquri, edhe afërsi, edhe letësi. Ja për shambull një rast, i cili ka ndodhë, ta më më shtrajtu kjo rast njërën më psikologjike të mundshme, ja u sili juve. Kur ka orë puna me pajtu, për shkak se ka uzat e kanë kërku pajtimin, thët ka këqyrë ploku, i ka posën në fotografi djemët e vranë. Ku kanë qeshë në shata, edhe i ka thirë me zonë. Ka bërti ka anu, o, birë, bre, o, birë, me emën. I ka thirë, o, filan. Unë e bre ju më betu para 20 vjetë, që kur për s'kom ja falë. E që më vjen puna mas 20 vjetë, prap që tu me full me Zotë Madhë, a fëllke me Zotë Madhë, thuti që ishin gjolla ta i thërshin, o, filan, bre, pe foli, bre, boba, ma bëni halal, pe foli, bre, boba, se duhet me foli. Edhe ka foli. Domthonë, e ka trajtu vetën psikologjikisht, se ka morë një qëndrim, një rrëthon tjetër, ka orë rrëthona tjetër, edhe ka ndru qëndrimin. E si do mas tash, elhamdulillah, kemi psikolog, e kemi mjek, që nasi ndërmjetësus, na vynë bashkëpunimi tyne, për me njoftë gjendjen me ati cilit ju drejtosh. Valoj, kjo shumë është këtë trajtim me këto 4 stacione që i prezentova para jush, është trajtim brillant, shpirt nur, psikologjik, i cili e qetëson shpirtin edhe zamrën e çdo kujt i cili ka hallë dhe derë. Të gjithëmi të ekspozuam para kësoj rrethone. Mos mendoni vëllezërin të dashur se mu së më ndodh, krejtve në ndodh, i ka ndodh pejgamberit alayhis salam, që ka njëri më i dashur në perenis, mësusi njerëzis, vule pejgamberis, mundësia për me në ndodh, është shumë e madhe. Sidomos sot, kur stresi, depresioni, nervoza, menaxhimi i rrethonave neve po na mungon, na nuk po dinë mu gjin për punë, shumë tenta na po jemi në gjendje mu acaru, po jemi në gjendje me nxitu, po jemi në gjendje me marr vendime atoke.
Po tani mësaj për bim pishman. Për këtë arsye, na vynë me bosabër, na vynë me menaxhu drejt. Qofshit faqe bardh. Inna Allahe wa melaiketahu yusalluna lën nabi, ja ejuhellezina amanu sallu alaihi wa sallimu teslima. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed, kema sallit ala Ibrahima wa ala Ali Ibrahim, innaka fil alamina hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed, kema barakt ala Ibrahima wa ala Ali Ibrahima, innaka fil alamina hamidun majid. Vlazen thot Allahumma Quran, wa la tahinu wa la tahzanu وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين وأقيموا الصلاة هاجي محرمي إريو أكثير زونن هاجي محرمي إفيتري أثرتي كاميتن ما شاء الله تبارك الله.